Një ditë e ngarkuar dje në Partinë Demokratike, mbledhja e kryesisë është shoqëruar me debate, me akuza, me kundër akuza. Kanë diskutuar jo vetëm në mbledhje eksponentët ndryshme të Partisë Demokratike, por edhe në studio të ndryshme televizive ku disa prej tyre kanë shprehur dhe pa kënaqësi. Sigurisht që ngjarja kryesore ka qenë përcaktimi i drejtuesve politik dhe ka patur sigurisht edhe shumë reagime. Do doja një koment. Çfarë pritej, çfarë nuk pritej, kush kontestoi më shumë? Çfarë po ndodh? Unë ashtu si ju, gjitha këto i kam mësuar nga mediat. Unë ende, edhe pse kam deklaruar që jam dhe do t'jem deputeti Partisë Demokratike, ende jemi një situata ende të pa normalizuar, të jemi në raporte, qoftë me grupin, qoftë me forumet ku neve do t'janë automatikisht, e kam të drejtën t'janë antarë. Më që vërtet që këto kanë zgjedhur një, kanë ngjallur një interes publik, më shumë detaje mbi këto mund t'japin në pjesëmarrësit të asamblesë, unë nuk isha. Gjithsesi ju i keni kontaktet më të drejtë për drejta. Po, patjetër, patjetër, patjetër. Çfarë mua më ka interesuar më shumë në atë në çfarë u fol dje në media dhe besoj që ka dhe dokumente të tillë, një gjë më interesante për mua dhe më e rëndësishme gjithashtu, ishte më së fundi, mbas paktën nga ana ime një insistimi publik prej disa muajsh, është paraqitur një projekt për bashkimin e Partisë Demokratike, i firmosur nga sekretari politikë Zorin Noka dhe besoj ka kaluar dhe vendimarrjen e kryesisë dhe mund të konfirmohet që kontar. Mendoj që hapi më i rëndësishëm në situatën ku ndodhemi është pikërisht kjo. Unë e pash materialin që paraqiti Zorin Noka. Nuk është perfekt, por është një projekt i mirë për të zgjidhur situatën e ndarjes të strukturave të partisë në të gjithë vendin. Gjëja më e rëndësishme që duhet ta theksoj atje ishte se në bazë të këtij projekti, në mënyrë automatike, antarët e kryesive të degëve të rithemelimit dhe ish PD zyrtare ose sot PD zyrtare dhe pjesës paralele, kohoptohen en blok me drejtat barabarta. Pra çdo kush që ka qenë antar i kryesisë së njërës dhe grupim, ka të drejtën të jetë në automatik antar i kryesisë në degë i grupimit të unifikuar tani më. Mendoj që është një hap shumë i mirë. Në rast se ky aplikohet dhe zbatohet siç është në letër. Sigurisht do doj vullnet përveç se të deklarohet dhe qëndrimi, por dhe të angazhohen dhe drejtuesit dhe deputetët dhe gjithë funksionarët politik. Është një proces që unë kam kërkuar prej kohësh, mendoj që është i mirë, jo thash, nuk është perfekti, perfekti do të ishte një kongres i madh pajtimi, një zgjedhje e re totale në gjitha strukturat, ku gjitha palët ishin përfshira, por mbase kjo mund ndodhë në moment të dytë edhe çështje fushata zgjedhjes së tij më radh. Për momentin, projekti i paraqitur më duket i mirë, jo tash jo perfekt, por i mirë dhe i pranueshëm. Dhe personalisht nuk e përfaqësoj askënd, nuk e bëj në emër të askujt, e bëj në emër të si deputetit Partisë Demokratike. Dhe në ndërgjegjen time si deputeti i Partisë Demokratike, i votuar në fakt ku PD-ja ishte e bashkuar, kam në plan ta monitoroj nga afër këtë proces, në aq degsa kam kontakte apo do mundem dhe kam të tilla. Dhe në varësi të funksionimit të këtij procesi, unifikimi të barabartë me dinjitetet të gjitha palëve, do përcaktoj edhe normalizimin tim pastaj në pjesën tjetër, qoftë me pjesëmarrjen në grupin parlamentar apo në forumet e tjera ku deputeti është antar i partisë. Lidhur me atë çfarë ju thatë me drejtuesit politik apo koordinatorët. Ka ngjeneruar shumë debate drejtuesit. Është normale. Zgjedhja drejtuesit të rinj politik, po. E çuditshme do të ishte dhe anormale do të ishte të mos kishte debate, sepse bëhet fjalë për një strukturë organizative, theksoj, jo elektorale, është një strukturë organizative e rëndësishme e cila përgatit terrenin para zgjedhor. Gjithashtu është një strukturë rëndësishme dhe politike, sepse, jo thash, ka detyrën, si që pak në nëzim, për të kujdesur në vetë parë, përveç deputet dhe funksionarëve tjerë, për të kujdesur për realizimin e këtij projekti të bashkimit të strukturave të ndarë të Partisë Demokratike në të gjithë territorin. Dhe mendoj sfida kryesore në fakt është kjo. Pastaj komentet mbi emrat, ai bën, ky s'bën, pse ky atje dhe ky këtu, janë debate normale. Kërkoj ndjes nga ana etike, i kam gjithë miq apo koleg, dorë që mos i komentoni, po po. Komentet e mirë kuptuar mbi emrat caktuar, po. Dhe përsa i përket zgjedhjes së listës së deputetëve, u fol për primare, gjë që ka një bën pak nonsens në gjithë këtë. Atëre është miratuar ligji
1/3 do të e deputetëve do zgjidhet me anë të listave të mbyllura. Pse duhen primaret? Në fakt gjë më e rëndësishme. Atëherë për çfarë u votua ky ligj? Gjakt. Në fakt gjë më e rëndësishme që më bëri përshtytje në fjalën e Berishës ishte pikërisht fakti se ai deputetët do të zgjidhen me primare nga Antarësia. Gjakt. Ritheksoi dhe insistoi te ajo çfarë ata kanë përcaktuar, tani më është detyrim statutor i njohur zyrtarisht i statutit të Partisë Demokratike, primaret për përzgjedhjen e kandidatëve. Po. Thën ndryshe në rast se Berisha insiston te ky të ta respektojë këtë detyrim statutor që ata kanë marrë në plebiscitarët publike, praktikisht ka rrezon në rast se ato realizohen, do thashë një ritheksoj të drejtë të ndershme, praktikisht rrezon çdo llogaritje, çdo lloj listash të hapura apo të mbyllura. Primaret, bindja ime është se primaret i rrezojnë listat e mbyllura, sepse ata vendosin në filtrin e votës një antar një votë çdo antar i Partisë Demokratike listën e deputetëve. Kështu që çdo llogari për të qenë në listën mbyllur këtu apo në listë mbyllur atje, çdo skemë me vogël që është krejt normale në këto situata, duhet të kuptuar njerëzit, por primaret e fusin në filtrin e antarësisë çdo përvojësim dhe mendoj që është rruga e duhur dhe shpresoj shumë që po do të funksionojë. Si A dhe Zoti Berisha do ta besoj që në rast se Berisha insiston dhe i qëndron këtij parimi, patjetër kjo funksionon, pse jo? Po çfarë do të kishte? Çfarë ka pastaj fakti që u votua ligji për ndryshimet zgjedhore? Në fakt jo ja heq fare fuqinë ligjit, në rast se voton Antarësia me një antar. Në fakt po, pra, këtë po thoja. Që primaret do të nonsens e gjitha kjo? E lezon. Jo, nuk është nonsens. Pastaj taktika se si partia paraqet renditjen e lista është taktikë e partisë, pra nuk shkon të cënoj ligjin, por ato çfarë partia përcakton si prioritet i përcakton vota e demokratëve përmes primareve. Unë besoj që nëse Berisha i qëndron kësaj teze do t'i japi një mushkëritje elektorale të jashtëzakonshme listës vet apo përfaqësimit të Partisë Demokratike në zgjedhje. E kundërta do të ishte dhe është problematike kodi i cilin unë ju e dini në publik, unë kam refuzuar ta votoj, kam kundërshtuar. Është një kod i cili redukton shumë fuqinë elektorale të Partisë Demokratike në situatë shumë specifike të basi konfliktit tre-vjeçar, në problematika të brendshme. Dhe redukton betejën elektorale të Partisë Demokratike në përpjekje të 10 apo 20 vetëve për të qenë siguruar në listat e mbyllura. Kjo do ta sillte në një traumë të jashtëzakonshme politike dhe elektorale për PD-n, sepse do të demotivonte pjesën më të madhe, do pengonte pjesën më të madhe dhe do ta reduktonte jashtëzakonisht dhe produktin dhe fuqinë elektorale të PD-s. Në rast se Berisha i qëndron fort çështjes primareve, praktikisht ai ka rrezuar ndryshimin e kodit zgjedhor, të paktën për sa i përket pjesës së tij të përfaqësimit. Nëse demokratët, nëse lista e deputetëve do të përcaktohet me nga vota e drejtë dhe e gjithëpërfshirëse çdo antar i PD-s, mendoj që pastaj raporti i listës hapur ishte mbyllur ka shumë pak vlerë, sepse në fakt ata e kanë përcaktuar vetë votuesit, do jo kundërta. Fakti që lideri i opozitës është i izoluar, do të ndikojë në këtë fushat, pavarësisht se janë caktuar edhe dy drejtuesit që do të koordinojnë fushatën, zoti Noka dhe zoti Paloka? Në mënyrë absolute që është një kusht pengus, shumë izoluar, madje mendoj që është një përpjekje jashtëzakonshme energjike e Berishës që vazhdojnë e mban drejton apo komunikon, sepse në kushtet e tjera çdo kush tjetër do të kishte mundësi absolute të drejtonte jo vetëm politikisht partinë, por për më tepër pasaj elektorale, fushatën elektorale. Mendoj që patjetër është një kufizim i dëmshëm për vetë Berishën, është një kufizim i dëmshëm edhe për aktivitetin politik të Partisë Demokratike, sepse imagjinoni në një fushatë kur me kryetarin e partisë të izoluar fizikisht eficienca ka për qenë pa tjetër e reduktuar, do duhet gjithet të t'japin 200% energjive për të rekuperuar atë. Që i mendoj që kjo është një problem shumë serios. Nga nga tjetër mendoj që të zgjatja e mbajtjes në ato kushte të zotit Berisha ka filluar vjener, unë kam qenë që zotit Berisha të balafjohet me drejtsinë, që pa tjetër duhet të sqaruar akuzë, zdo akuzë para drejtsisë,
por mbajtja e izoluar për një periudhë gati një vjeçare, tani më afër një vjeçare dhe zgjedhje të tilla ende pa vahitur një akuzë, ka filluar është një situatë e cila shkon dhe përtej normalitetit logjik dhe jo më juridik të gjithë. Kështu që mendoj, ajo është gjë e cila duhet të ketë zgjidhje, ose zoti Berisha duhet të shkojë dhe të ballavoqohet me akuzën dhe të bëj betejën e tij në me drejtësinë, ose mbajtja kështu e inkapsuluar rekrutarit të opozitës është një situatë qartësisht anormale politike në vend. Tashmë opozita, le të themi, është ndarë në disa copëza. Dhe zgjedhja e drejtuesve, politik ditën e djeshme duket se ka krijuar një lloj tjetër përçarje, duke u nisur dhe nga të pakënaqurit, siç ishte zoti Spao, zoti Tomor Alizoti që tashmë nuk do jetë më drejtues politik, madje Edit Harxhi ka patur një reagim shumë të fortë, duke kërkuar edhe një lloj llogarie pse nuk ka asnjë drejtuese grua në asnjë qark të vendit. Çfarë do të ndodh? A mund të krijohet një frymë e vërtet opozitare në këto kushte kur pritet që të krijohet një grupim i ri opozitar, siç ka lajmëruar zoti Ali Bejaj prej ditësh, nga ana tjetër nuk dim ende pozicionin e zotit Basha, thuhet që është kryetar i demokratëve euroatlantik, por nuk dim nëse është një fraksion i Partisë Demokratike apo jo. Çfarë synon? Fjori, gjendja më përveç e këtyre debateve brenda strukturës PD zyrtare. Dhe kjo ndikon e gjitha është, edhe tek demokratët, besoj. Pa tjetër, bëdhe, fakti është dhe ajo që farë mua më shqetson më shumë, është pikërisht kjo fragmentarizimi dhe coptimi i opozitës. Me kodin elektoral që kemi përballë, që në mënyrë të parësishme prapë theksoi, u votua dhe nga një pjesë e PD-s, Edi Rama na pret një prit me kodin elektoral, kërkon ky kod elektoral, kërkon që ndarë në 12 qarqe, kërkon që ose majoranca ose opozita, pra fitues është bloku politik i cili shkon i unifikuar. E ndërsa ne kemi majorantë të unifikuar, kemi një pozitë e cila projektohet paktën të shkoj të garoj me paktën minimumi me tre grupe rivale, po mund të jetë dhe katër. Kjo në mënyrë automatike qon në avantaj majorancën me të paktën 13 deri në 14 mandate pa filluar ende zgjedhjet. Sepse që njerëzit ta kuptojnë, nuk është çështja me kodin që kemi, nuk është çështja nëse grupi i madh rivalizon grupin e vogël dhe bën betejën kush nga këta të dy e fiton një mandat. Në fakt, midis betejës brenda llojit, mandati nuk e fiton as i madhi as i vogli, por duke ngrënë vota njëri tjetrit, bën që mandati automatikisht të shkojë te kundërshtari politik, dhe pse është mandati pa merituar. Prandaj është irracionale, unë kam pyetur vetvrasje kolektive. Në rast se ne ngelim të ngujuar në inate tona, në nëmëri tona, në të drejta tona, dhe, po, dhe ato po të doni, sepse dhe shkohet e i projektohen i elektoratit me 3-4 formacionet të ndara politike opozitare. Kjo ka përqenë një katastrofë në planin elektoral. Edhe për grupimin e madh, që është PD-në rast, por dhe për çdo parti të vogël e cila do të tentojë të futet në këtë histori. Sepse ju thash, mandatin nuk është më një garë midis vetes. Nuk ai fiton e madhja, ai fiton e vogla. Mandati në rast se luftohet për mandatin, i shkon kundërshtarit në mënyrë automatike, pra nuk humbet mandati. Shkon te kundërshtari. Në rast se në qarkun Kukës, si apo them Kukës është qarku me mandatet më vogla, janë 3 mandate. Në rast se PD-ja shkon e ndar apo opozita shkon e ndar, automatikisht po. Pasazhin bloku vogël. Përkthehet në mandat dyt, për kundërshtarin. Mandati i dytë nuk e fiton PD-ja nga gara midis PD-s së madh apo PD-s së vogël, nuk e fiton as PD-ja e madh as PD-ja e vogël. Mandati shkon te PS-ja në mënyrë automatike. Dhe është irracionale ti projektohemi njerëzve për shkak të historisë son në këtë formë. Prandaj çfarë un kam bërë apel gjithë ditën, do vazhdoj ta bëj, patjetër edhe në PD, por patjetër edhe me grupet e tjera të brenda PD, siç janë ish kolegët e mi të aty rrugtimit të gjatë që bëm, qoftë miku im Engeleti, qoftë Zoti Basha, kam thënë, duhet bëjmë çdo sakrificë njerëzore apo politike për të kaluar për ta zgjidhur këtë ngjësh. Nuk mund të shkojnë të projektuar të ndar. Dhe në rast se njerëzit refuzojnë projektin e bashkimit që është paraqitur dje nga Noka, me të drejtën, ne çfarë që do të funksionojë, por ka në statutin e Partisë Demokratike zyrtare sot, rithemelimi i vjetë zyrtare. Çfarë konkretisht ky projekt bashkimi? Ja, ju shpjegoj. Ju shpjegoj se është interesante. Duhet të thelluar kjo. Por dhe në statutin e Partisë Demokratike ka një garanti statutore ku me vetëm 15% firmave të deputetëve, që do të thotë fjori nga deputetët e Partisë Demokratike, vetëm 7 deputet
të firmosin një listë dhe të kërkojnë të themelohet fraksion zyrtar në Partinë Demokratike, ka detyrim automatik kryesia e Partisë Demokratike dhe zoti Berisha sekretar, jo ta refuzoj atë të trajtoj, ta pranoj në mënyrë automatike, në detyrim statutor. Dhe fraksioni brenda partisë ka të drejtën e përfaqësimit të tij në çdo nivel politik dhe elektoral Partisë Demokratike. Fraksioni, siç është shkruar në statut, mund të jetë politik ose programor. Pra, dhe ato divergjenca politike që kemi, parimesh që kemi, ka mundësi ti mbrojmë duke regjistruar një fraksion, por duke mos cënuar apo duke patur gjithashtu të drejtën e fraksionit të jetë përfaqësues i Partisë Demokratike, siç mund të jetë pjesa tjetër e leadershipit zyrtar. Pra ka mundësi që ne të zhvillojmë energjitë për të ruajtur dhe parimet tona dhe qëndrimet tona, po doni dhe kundërshtit tona, por brenda sigles Partisë Demokratike, për të mos afërmuar me subjektet e tjera. Pra kjo është ideja e fraksionit, është një ide që funksionon dhe funksionon në shumë modele tjera, edhe partneret tanë, Shtetet e Bashkuara, Tea Party është një parti brenda Partisë Republikane. Luftojnë me njëri tjetrin, por shkojnë në një sigle në zgjedhje, apo CDU, CSU në Gjermani, ka dhe modele tjera. Pikërisht të gjithë po kohëtem. Ne kemi një tjetër perceptim për fraksionin, kështu si e shpjegoni ju do t'ishte idealja, por është një tjetër mendësi tek ne. Në fakt përdoret. Pra, ne fraksionin automatikisht e konsiderojmë kundërshtar të fuqishëm që duhet mënjanuar, e konsiderojmë si një çiban që nuk duhet ta kemi. Jo, sepse shpesh thuhet, ndjes që po ju ndërpres për ta kaluar, për ta bërë pak konkrete, zoti Çollaku. Zoti Basha, vetëm dy ditë më parë, është shprehur që unë nuk do të jem kur fraksioni Berishës. Një përgjigje pra, shumë emocionale. E kupton se çfarë konotacioni dhe çfarë ngjyrese i jep? E kuptoj faktikisht e kuptoj. Ky lloj perceptimi. Përpiqen e para edhe njerëzit e kuptojnë vetë. Pra ka konfuzion në gjithë këtë. Po, dhe dyta ka konfuzion. Po ja them që një fraksion, regjistrimi i një fraksioni është një grup politik paralel, por jo jashtë sistemës partisë, por brenda sistemës partisë zyrtarisht. Pra, në rast se do të pranon dhe të regjistroj një fraksion, do ja kam thënë ofertën publikisht, dhe do i Basha dhe miku tim Engele dhe tjerëve. 6 firma u duen e 7 ashe imja, unë e mbështes në rast se ato do duen. Pra, kanë të drejtë të zhvillojnë qëndrimet, ide, parimet, strukturën organizative, po të doni paralelisht, por të detyruar me detyrim të njohur nga Partia Demokratike Zyrtare, zoti Berisha, kryesia, si strukturë e Partisë Demokratike. Do të thotë që... Pra, të gjitha këto fraksionet duhet të njohin Berishën si kryetar. Sigurisht që njëhet Partia Demokratike Zyrtarisht, pra, Berisha kryetar, por brenda Partisë Demokratike... Pra, do ishte një realitet perfekt, por këtu nuk ndodhë kjo. Por Berishën kryetare një gjykata, nuk është çështje me interpretimin nëse e njohim apo jo. Patjetër, patjetër, por po flasim për individ që po tentojnë të krijojnë subjekte të reja politike tani. Po mirë, drejtë, po më mirë është e drejtë dhe respektueshme të tentosh të krijosh diçka të re. Por mendoj në situatën që ju shpjegova, që jemi para një katastrofe elektorale dhe thërmimi i opozitës dhe i PD-s do të rezultojë dëmshëm për secilën palë që si ndahet dhe për të madhën dhe për të voglën, një variant ku të ruajt profili politik, platforma politike, mendimi i vetë, po doni dhe kundërshtia kundër Sali Berishës, është regjistrimi një fraksioni, e cila i imponohet strukturës zyrtare, vetëm me 7 firma deputetësh. Në rast se ne çojmë sot një letër në 7 firma deputetësh, te Flamur Noka ose Sali Berisha, kanë detyrimin statutor, jo interpretim, detyrim të regjistrojnë një fraksion. Fraksioni ka detyrimin, ka detyrim partia, ti ofroj përqindje, përfaqësimi në çdo nivel partisë, nga ato politik deri tek elektoral, lista deputetësh, drejtues politik, drejtues qartë, gjitha me radhë. Dhe është detyruar dhe zoti Berisha dhe Flamuri dhe kryesia të njohë dhe të pranojë fraksionin. Dhe kur fraksioni platform ka kundërshtinë e linjës zyrtare, sepse në fakt fraksioni ekziston që kundërshton linjës zyrtare, por që ndronë brënda PD-s. Pra e përbashta një fraksioni, të themi Euroatlantik që është quajmë Basha. Atëherë, ta marrim pa konkretisht tek zoti Basha. Zoti Basha vijon të jetë deputeti Partisë Demokratike. Po. Ndërkohë nuk pranon që të jetë fraksion dhe ka thënë nuk do të jem kur fraksion i Sali Berishës. Ka një nonsens në gjithë këtë? Sigurisht, atëherë kjo është nonsens. Sepse zoti Agalliu dha dorëgjën, u largua nga grupi. E njëjta gjë ndodhi me zonjën Açka. Është. Pra, është edhe e tillë. Çfarë ndodh? Fatkesisht mund të interpretohet edhe e tillë. Po sikur më shikoni, duhet mirë kuptuar, situata është e tillë e tensionuar. Unë mendoj në momentin që secili nga ne është deputet e Partisë Demokratike, ka detyrimin, pra i pa fraksionuar, ka detyrimin të njohë kryetarin. Sigurisht të njohë, po të respektoj
çdo platformë, ide, qëndrim, sjellje, lëvizje, strategji politike të leadershipit zyrtar. Momentin që pretendon se ke kundërshtime në leadershipin zyrtar, kryetarin, kryesin, vendimin e tyre, regjistrohesh, por je prap PD, je në PD siç po ndodh. Kjo kërkon që të regjistrohet në një fraksion, sepse asnjëri nga ne, as Zoti Basha, as Engeleti, as unë kryetari, nuk jemi aty vetëm për një çështje personale. Sigurisht, shumë apo pak, mbrapa na kanë ndjekur njerëz, na kanë ndjekur struktura njerëzore, të cilat janë në përrethe, të cilët kanë qenë pjesë të PD-s, por kanë mbështetur Bashën në këtë lëvizje, po duash kundër Berishës apo fraksionit zyrtar. Këta njerëz ku shkojnë, ku përfundojnë këta njerëz? I premtohet një subjekt i ri, një katastrofë elektorale, apo këta njerëz kanë të drejtën që edhe pse mendojnë kundra Berishës, të ndihen prapë anëtar të Partisë Demokratike, dhe të kërkojnë vota për Partinë Demokratike në zgjedhjet e ardhshme. Pikërisht këtë po kërkoj. Dhe modeli i fraksionit e garanton këtë. Do ta thash, kemi modele të qarta në alatët tanë. Fantastiku, më i realizuar është Republikanët Amerikanë. Brenda Republikanëve Amerikanë ekziston Tea Party, bile quhet parti, partia e çajit, tip nga histori e vjetër. Tea Party funksionon si një parti paralele brenda Republikanëve. Bëjnë gara për kandidatët, do të kundërshtojnë politikën e tjetrën. Por në zgjedhje shkojnë me sigën e Partisë Republikane të dyja palët, kur ose rakordojnë në emrat. Dhe funksionon. Zoti Çollaku, përpara se të kalojmë në detaje për të më shpjeguar pak projektin përbashkues të paraqitur nga Zoti Noka ditën e djeshme, do doja të më jepni një opinion tuaj në lidhje me leadershipin. Ne e kemi diskutuar dhe herë të tjera që problemi më madhor që sot të paktën që nuk bën bashkë demokratët, edhe këtu e kam fjalën për ata që janë pjesë e rëndësishme e partisë, siç është Zoti Ali Bejaj, Zoti Basha, pra persona që kanë dhënë kontribut në atë parti. Problemi ka qëndruar gjithmonë te leadershipi. A ka një emër konkret për kryeministër Partia Demokratike? Dhe nëse po, ky është Sali Berisha? Pra, a do të pranonte Zoti Berisha të tërhiqej, sepse edhe kur bëhet një projekt përbashkues, edhe kur i jep një alternativë dhe elektorati, duhet i thuash kryeministri i arshëm do të jetë ky individ. Po, pikërisht. Shikoni, dhe emri i Sali Berishës ju e dini që krijon pakënaqësi. Gjikoni, nuk është çështje, duhet të fillojmë të kuptojmë edhe si është politika. Pakënaqësit e ata që janë darë të pak të ndërri më tani. Sali Berisha ka rival, sigurisht, edhe jashtë partisë dhe brenda partisë. Por një regull demokratik të cilën ne duhet fillojmë ta, dhe këtë nuk ta thot një njeri që e ka parë zhvillimet nga balkoni. Ju personalisht e pranoni Berishën si kryeministër? Unë kam qenë pjesë e konfliktit. Do të ishte hipo këtë e vendosë Sali Berisha. Ju them, e pranoni si kryeministër? Këtë e vendosë Sali Berisha. Unë kam kundërshtuar, dhe nuk e fshekti, unë kam kundërshtuar drejtimin e partisë, jo individualisht nga Sali Berisha, por nga një sankcionuar non grata nga SBA. Kam menduar që kjo do të jetë një pengesë për marrëdhëniet, për punën e PD-s, për zhvillimin e PD-s, por vendimi i gjykatës apelit këtë e hoqi si prerogativë detyruese statutore dhe këtë e konvalidoi statutin e palës tjetër. Pra sot, nëse duhet penguar apo jo Sali Berisha, nëse duhet drejtohet apo jo Sali Berisha, është vetëm vendim i Sali Berishës. Në rast se ai e vlerëson se izolimi apo sankcionimi nuk e pengojnë në punën e tij, është vetëm vendimi i tij. Unë jo sepse kam kundërshtuar këtë situatë ndërlikuar me alatin tas strategjik, jam i vullnetshëm as të dal nga PD-ja dhe as të pengoj Sali Berishën të fitoj zgjedhjen rasa i vendosa ta drejtoj betejën dhe garën. Vendimi është i tij. Në mendimin tim, ne nuk duhet të kompromentoni marrëdhënien me Shtetet Bashkuara, nuk duhet të vendoseshim këtë situatë ngërçi, por kjo betejë e fitoi Sali Berisha. Dhe sot është vendimi i tij personal nëse vendos ta drejtoj apo jo. Nëse vendos ta drejtoj, unë dhe pse kontestoj marrëdhënien, pra kërkoj fort normalizimin e marrëdhënies me Shtetet Bashkuara, nuk kam vullnetin të pengoj as Sali Berishën dhe askënd drejt mundësisë apo betejës për të fituar Partia Demokratike e Zgjedhjeve, për ta zhvilluar rrethonin politik. Pra jo për inat Sali Berishës, jam i gatshëm apo për kundërshti, ndjes për termin, për kundërshti, jam i gatshëm të pengoj Sali Berishën, të drejtoj PD-n drejt fitores. Madje do kontriboj me çdo fuqi time në çdo moment apo në çfarë do lloj pozicioni të kërkoj. Deri nga numëruesi i votave i thjesht, deri tek njeriu që do të votoj apo qoftë dhe përfaqësuesi i Partisë Demokratike. Jo për kundërshti jam i gatshëm ta pengoj
apo të devijojë në subjekte të tjera që mund të shkaktojnë pastaj katastrofë elektorale për. Dhe besoj kjo është një thirrje edhe për ata që e kanë kundërshtuar të paktën deri tani, se kemi diskutuar që emri i zotit Berisha ka qenë gjithmonë ai që ka kryuar ngërçin. Patjetër, jam i ndërgjegjshëm. Meqenëse jemi në minutin e fundit, do doja edhe me Sali Berishën, Sali Berisha nuk mund të largohet pse e dua apo nuk e dua unë, apo njëri apo tjetri. Në sistem normal, partia sfidohet në garë. Prandaj dhe kryetari një fraksioni shpall sfidën kaq i drejtuesit, kryetarit të partisë zyrtare dhe në zgjedhjet e para politike brenda partisë e sfidon në garë. Fiton garën, i jep dorën, e humbet garën, i jep dorën. Në rast se humbet kandidatin për tjetrën, por kjo historia hikti që andes unë nuk të dua apo nuk pëlqej apo nuk të ndaj, kjo është histori naive politike. Ne do të mësohemi, do të mësohemi ta lexojmë realiste. Dhe këtu po ta flet njëri i cili nuk ka qenë jashtë konfliktit. Kam qenë pjesë e kësaj betaje, pjesë e konfliktit. Por konflikti dhe betejat kanë rregulla loje dhe kanë dëshmëri politike. Ai fitoi, jepi dorën. Përgatitu në rast se sfidon për zgjedhjet e ardhshme. Por kjo historia kështu, unë nuk bëhem me këtë, derisa të jetë ky us bëhem me këtë, ngjan totalisht e pashtyshme sepse te dashuria dhe marrëdhëniet personale që kanë patur njëri me tjetrin kanë qenë shekspiriane gati dashuria midis Bashës dhe Berishës. Tani nuk mund të kthehet urrëtia shekspiriane midis njëri tjetrit. Dhe të vuaj gjithë partia, gjithë struktura për shkak të këtyre marrëdhënieve personale. Unë jam për ta nxjerrë, pra njeriu nuk mund t'ia kërkojë pse e do apo pse nuk e do, sepse ka drejtën e tij. Basha ndjehet i prekur, i fyer, i cënuar nga Berisha. Ka drejtën e tij Berisha, ndjehet i prekur, i fyer, i cënuar nga Basha. Kjo është marrëdhënie personale. Nuk mund t'ia kërkojë njeriu. Por po, në rast se janë lider, ja kërkoj liderit të tejkaloj veten, dhe të mos e çojë në grop gjithë njerëzit që i mbështesin, duke projektuar PD-n e ndarë në ballotin elektoral me një mosër politike si Rama. Edhe diçka tjetër, thashë jemi në limitet e kohës. A mund të më shpjegoni fare shkurt se çfarë përmbante projekti i propozuar dje nga zoti Noka? Projekti, thelbi i projektit, dhe dua ta theksoj, është se projekti e para një që përdor një situatë të ndarë nga pikpamja strukturore të gjithë partisë, me organizim territorial, qendror dhe territorial. Pra kemi kryesi degëve të ish rithemelimi dje, që sot është PD zyrtare, kemi kryesi degëve të PD-s, të themi Bashës dhe tonën, që dje ishte PD zyrtare dhe sot është një grup për të identifikuar. Me vendimin e zotit Noka dje, bën jep mundësinë që në mënyrë automatike, me të drejtat plota të barabarta, të kooptohen të dy strukturat në një të vetme, pa humbur asnjë lloj elementi. Pra, kryesia e djeshme e partisë son apo grupit Basha ka të drejtën të jetë antare kryesisë në njëta drejta me kryesinë e rithemelimit në çdo degë të vendit. Kjo zgjeron numrin e kryesisë, është një situatë provizore, por jep mundësinë që njerëzit mund të rikthehen në rast se vendosin në individuale me dignitetin dhe me respektin, sepse siç ishin një antar kryesie ishte. Dhe këtu bën sens edhe ajo pjesa e fraksionit që ju mbështesni. Kjo flet, jo, këtu flasim për një bashkim unitar të gjithë strukturës. Pra, në rast se kishim dy kryesi degësh në Kukës, me vendimin e Nokës ka mundësi që çdo që kryesit në rast se kanë qenë 20 e 20, sot kemi një kryesi të madhe, 40 veta, të gjithë antar kryesie pas njëndit. Ky është bashkim unitar. Por kush dhe nuk e do bashkimin unitar, unë do të isha në favor të bashkimit unitar. Ideja e fraksionit, pra, dhe në rast se kemi kundërshtimin e linjës zyrtare, fraksioni garanton gjithashtu kundërshtim me linjën zyrtare dhe rivalitetin me linjën zyrtare, dhe është një mundësi e mirë për të mos e fërmuar për tim. Zoti Çollaku, ju falenderoj shumë për bisedën dhe për gjitha opinionet që ndatë me ne. Faleminderit unë. Gjithmonë mirë pritur, do të shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak.